Pra pika para është jashtë zakonisht rëndësishme për neve, ka qenë retroaktiviteti. Pra, gjykata kushtetuese ka njoftë edhe konceptin e konfiskimit civil, po edhe retroaktivitetin. Tash, në kuptimin e retroaktivitetit, i ka dhënë dy propozime. Një propozim ka dhënë që duhet të kenë përputhje me ligjë të tjera që janë fuqi, ose duhet të zbatohet pamundësia objektive, kur në momentin që palës i bie barra në kuptimin e provuarit, atëherë nëse ai dokument nuk mund të gjendet nga pala, i bie që lënda pushon. Dhe në këtë koncept e kemi futur në projekt ligj. Pra, fillimisht, cila palë ka të drejt të kërkoj urdhër nga gjykata. Nëse për shkak njëra palë dështon të gjeni dokument, pola tjetër ose pola me vetë një iniciativ ka të drejtë kërkoj nga gjykata urdhër gjyqësor për institucionin faktum ku gjendet dokument, dhe nëse ai institucion nuk e ka atëra dokument, i bie që lënda pushon dhe konfiskimi nuk ndodh. Pra, kjo ka qenë ajo pike e parë, jashtë zakonisht e rëndësishme gjykatë të kushtetuese që ka thënë. Kjo është shkelta në një farë forme drejtat e njerëzit më pas, si rrezikon të drejtat e njerëzit. Sakt, në drejtën e pronës. Sakt, ndonëse ka pas edhe garancionet e tjera, momentin që secili dokument që e posedon agjencia ka qenë obliguar edhe më herët me ligj me abort personit caktuar. Për kundër kësaj, gjykata ka pasur të arsyeshme që duhet ketë edhe një mos tjetër shtesë, dhe këtë është plotësu tash koncepti pamundësisë objektive, momentin që gjykata lëshon urdhër, pra kërkon një dokument i tillë të mirët në institucion, dhe institucion dhe tuk e kam këtë dokument, sepse ka kalu një kohë gjatë dhe eksistoj, atëherë lënda i bie që pëshën. Tjetë edhe realizohet koncepti pamundësisë objektive. Ka qenë dy çështje tjera të rëndësishme. Po. Si keni zgjidhur ato edhe tek, le të themin, kryesuesi, që ka qenë pak një farë dileme problematike se mënyra se si zgjedhë të shtrimdikimi, si keni zgjedhur këto probleme? Tash, këtu gjykata kryetuese të përbërja e komisionit ka gjithë kondër kryetues tre antare. Ka gjithë antarin e përprandalim të agjensisë kundër korrupsionit, një gjyqtar edhe një person tjetër, një gjyqtar dhe një person tjetër i institucionit pavarur, por tash nuk kuptohet sakt. Nëse ka bëj ka qenë kjo inteligjencës financiare. Më sa di ku, po kjo është. Kjo është, dhe kësisoj, tash këta janë zavendësu me konkurs, por se cilë person në Republikës Kosovës ka të drejt të kërkoj, mund të aplikoj në Kuvend të Republikës Kosovës dhe kësisoj mund të zgjidhët për Kuvend të Republikës Kosovës. Pro, i bije që Kuvendi i zgjidhë këta me konkurs. Dy tjeri ka legjitimu gjykata kushtetuese dhe ata janë, pra, janë 5 antarë tashmë, dy ka legjitimu, tre jo, këta tre shkojnë, ka kriteret saktu, me kemi përsaktu të klatë kriteret janë, dhe ata aplikojnë në Kuvend, hopet konkurs, i zgjidhë në Kuvend me vot të fjesh, që shë përsaktu. Si do tjetë? Do tjetë nga kuvendi. Dhe ato të zhjithë dhe kryesuesi pra sërish me votën e thjeshtë? Po, po, me thjeshtë. Pa, nuk është pak problematike, pra pikrish këtë qështje. Jo, sepse njëni të vetë e përcakton, Dibran, përderisa nuk ka ndryshim me kushtetutë, nuk është nuk kërkuat një vot tjetër me kushtetutë, atëherë ajo vlenë e parimi përderisë shumë shumica thjeshtë. Por, a lënë e fashije pra që në me gjithat, ju tash ju jeni vetë vendosja, pra jeni në pushtet, në të kaluarën kanë qenë parti tjera. Në një institucion ka së rëndësishëm, shumica e thjesht, a mund të lënë një vashije që mund tjetë një person që i shërben një partije? Po tash për dërsa s'ka në ndryshimi kushtu se nuk mund... A nuk ka pasu një form tjetër që të ketë një komision tjetër që e mëran ose diqka... Nuk mund të ketë komision tjetër, sepse problemi është, unë ju garantoj ju, mekanizma që jam për e kliq, nuk ka shansë, asë kërësu se asë ndonjë tjetër të ketë është ndikim politik. Ka jashtë zakonisht mekanizma brenda që e anullojnë ose e eliminojnë tërsisht ndikimin politik. Prandaj është e pamundshme, ju garantoj këtu para gjithve, që është e pamundshme ndikush ndukush, dikush, mbi këtë agjenci të bëjë ndonjë ndikim politik. Është të pamundshme. Sepse ka mekanizma shumë të mëdha, i ka 71 në këtë projekt ligj dhe gjithçka vendoset në gjykatë. Pra, vetëm nëse gjykata të jetë politizuar, është diçka tjetër. Është i bie që automatikisht po gjithçka vendoset në gjykatë, pra gjykata autorizohet për atë konceptin e fundit të konfiskimit, pra, po verifikimi bëhet në agjenci. Verifikimi bëhet në agjenci. Po problemi është tek ato anë procedurale, pra çështjet anë procedurale që janë të zgjedhura, tazëm kryesuesi, antarët, këto pra kanë mekanizma që kanë garanci që kryesuesi i komisionit nuk është indikuar. Antarët nuk mund t'i indikuar. S'ka mundësi me ka indikuar, s'ka kanë më zhjellë me konkurs. Nuk kanë kompetenca atë më dhonë bi drejtorin ekzekutiv që ka më zhjellë. Nuk ka kompetenca jashtë zakonisht më dhonë për me zhjellë, për me indikuar bi drejtorin që ka me ushtru këtë konfunkcion në saj.
Pra, s'kan kompetenca mbikëqyrëse, nuk kanë direkte. Prandaj nuk ka çaj ka mekanizma të brendshëm që nuk ka mundësi asnjë të ndikojë mbi tjetrën. Ka jashtëzakonisht ndarje të mëdha, qoftë kushtuese, qoftë ligjore në funksionim, dhe kësaj soi janë secili të pavarur në funksionim dhe dorën zemër qëllimi. Po garantohet prapë sallas. Po po zëm, po qëllimi ju nuk është me bonin me pas agjencin politike, apo kuptoj nuk po po sallas. Qëllimi është kush bok jo. Këtë pushtetet thonë kështu. Po jo, është është më mirë me këtë pushtetet e thonë. Jo, po thonë, po nuk kem si këtë. Nëse shumë se të tjerë, të shumë as kurata, po nuk kem se ata. Problemi është se ka mekanizma të mjaftueshëm. Ka mekanizma të mjaftueshëm që e parandalojnë gjë të tillë.